Vllaznia do të nisë sezonin e ri në kampionatin shqiptar të futbollit ditën e shtunë me sfidën ndaj Laçit, një përballje kjo e vështirë për skuadrën nën kampionit të vendit. Trajneri Bërdariç nuk do të ketë grupin e plot, diçka që ai e konfirmoi vetë, por ai tha se skuadra e tij duhet përgatitet sa më mirë, jo vetëm për këtë ndeshje, por për të gjithë kampionatin që do të jetë më i fortë se vitin e kaluar. We must be very good prepared for this match because it will be a hard battle there. Duhet të përgatitemi shumë mirë për këtë ndeshje, sepse do të jetë një betejë e fortë. Por hapin e parë kemi bërë duke krijuar një atmosferë pozitive në skuadër, dhe kjo është shumë e rëndësishme. Jemi në një sezon të ri kalendarik dhe e dim që pritshmëritë janë të larta. Fatkeqësisht grupi nuk është i plot. Kemi disa probleme të vogla për të zgjidhur. Duhet të jemi gati. Bashkë me futbollistët jemi duke punuar shumë. Ata duhet të jenë të përqendruar për çdo ndeshje. Sigurisht që kampionati është më i vështirë se vitin e kaluar, por ne do jemi gati që të bëjmë atë që dim të bëjmë më mirë. Edhe me Vlan Adili konfirmoi atë çfarë tha trajneri Bërdariç teksa vuri në dukje shkallën e vështirësisë së kësaj përballjeje mes Vllaznisë dhe Laçit. E dim mjaft mirë se për këtë bëhet fjalë, e kemi analizuar shumë mirë dhe e dim se cilat i ka pikat e dobta dhe pikat e forta dhe besoj që edhe ato e din mjaft mirë se me këtë të ndeshje. Dhe skuadra mu duket mjaft mirë, pa marrë parasysh se ka pasur shumë transfera të rradhës. Mendoj se bërthama e ekipës së cilë Angel ja u ka lehtësuar shumë punën lojtarëve të ri që të adaptuan mjaft shpejt. Sfida mes Laçit dhe Vllaznisë do të luhet ditën e shtunë, ashtu sikur edhe ajo mes Tiranës dhe Skënderbeut, ndërsa të dielën do të plotësohet kuadri i javës së parë të kategorisë superiore me ndeshjet Kastrioti Dinamo dhe Egnatia Kuksi. Të gjitha këto sfida do të transmetohen në platformën Digitalb.